pushoni një çast nga aktivitetet e shumta dhe dëgjoni një koment për jetën nga doktor Harold Sala. Unë të fal me gjithë zemrën time. Por në qoftë se ju nuk ua falni njerëzve gabimet e tyre, as ati juaj nuk do t'ju fal juve gabimet tuaja. Unë gjithë sipas Mateut kapitulli 6, vargu 15. Nëse ka pasur ndonjëherë një shenjtore që ka jetuar, ajo ishte Cori ten Boom. Nëse do t'ju jepi ndonjëherë mundësia për të vizituar Amsterdamin, merrni trenin nga stacioni qendror për një udhtim 20 minutësh për në Harlem, një qytet i bukur holandez. Ecni pranë sheshit të qytetit dhe pranë kësaj kishe ku nipi i Corit ishte organist. Atje do të gjeni një dyqan orësh të bërë të njohur nga filmi Vendi i Fshet. Kur shpërtheu lufta e dytë botërore, këtu jetonte një familje holandeze me të krishterë të përkushtuar. Duke parë kaq shumë hebrejnë të rreshtuar dhe që po udhtonin pa kthim mbrapsh në kampet e përqendrimit të vendit nazist, familja ten Boom vendosi të luftonte në mënyrën e vet, me dhëmshuri, duke e kthyer shtëpinë në një vend të sigurt për hebrejnë që do të fshiheshin atje, duke u dhënë dokumente të reja identifikimi, rroba të reja dhe para për të shpëtuar nga duart e nazistëve. Varur në dritaren e dyqanit të tyre me ora, ishte një tabele vogël në formë trekëndore që reklamonte orët ti sot të bëra në Zvicër. Kur tabela ishte jashtë, atëherë ishte e sigurt për hebrejnë që të vinin në dyqanin e ten Boom-ve. Por kur tabela nuk ishte, kjo ishte një shenjë që tregonte se ata duhet ktheheshin më vonë, sepse nuk ishte siguri për rreth. Sidoqoftë, një fqinje kuptoi se çfarë përfaqësonte tabela ndritare dhe i raportoi ten Boom-ut tek nazistët. Më pas ata u arrestuan. Brenda disa ditëve, babai i moshuar i Corit ndroi jetë dhe ajo dhe e motra e saj Betsy u dërguan në kampin e përqendrimit në Ravensbrück. Betsy vdiq dhe një javë para se Corit të ekzekutohej, nëpërmjet një urdhri administrativ ajo u la e lirë. Perëndia e kurseu jetën e saj. Pasi lufta shkatruese përfundoi, Cori u kthye në Gjermani si një ambasadore e vullnetit mirë dhe kudo që shkoi, ajo theksoi rëndësinë e faljes. Sidoqoftë, një mbrëmje, mesazhi i saj i pajtimit u vu në provë. Pasi kishte folur në një kishë që ishte shkatruar nga bombat, ajo po qëndronte përpara duke përshëndetur njerëzit. Kur mes atyre që po vinin në altar, ajo njohu një nga rojet që kishte qenë në Ravensbrück, i cili në mënyrë të pamëshirshme i kishte goditur gratë në të pasmet e tyre, ndërsa i çonte tek dushet kur ato sapo kishin mbritur atje për herë të parë. Ai kishte veshur një xhaket ngjyrë kafe dhe në dorën e tij mbante një kapele. Por kur Cori e pa atë, në mendjen e saj ajo përfytyroi kafkën dhe kockat në formë kryqi në kapelen e rojes, së bashku me uniformën e njohur në ngjyrë blu në gri që ai vishte. Duke shkuar në fillim të kishës, ai zgjati dorën duke i thënë se mesazhi që kishte për cielli ishte shumë domethënës. Cori ngriu, zemra e saj u mbush me urrëtie. Të jepte dorën atij ishte gjëja e fundit që donte të bënte. Por ajo kuptoi se sapo i kishte treguar njerëzve që nëse ata nuk e falnin njëri tjetrin, Perëndia nuk do t'i falte ata. Ajo u lut, Zot më ndihmo ta fal atë. Cori tregoi se si një ndjesie ngrohtë filloi të mbushte zemrën e saj dhe i pushtoi trupin. Papritur ajo zgjati dorën e vet dhe tha: "Unë të fal. Unë të fal me gjithë zemër." Duke shkruar për këtë përvojë, ajo tha: "Falja nuk është një emocion. Falja është një akt i vullnetit." Dhe vullneti mund të funksionoj pavarësisht temperaturës së zemrës. Nëse Cori fali dikë si ai, a mundet Perëndia t'ju ndihmojë të bëni të njëjtën gjë me atë që ju ka lënduar ju? Megjithatë, vetë akti i faljes përfshin si të lënduarin edhe lënduesin. Jezusi tha se lënduesi dhe i lënduari, të dy duhet ndihmojnë njëri tjetrin në zgjidhjen e konfliktit. Sapo dëgjuat doktor Harold Sala në këtë koment për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovis7.net. Do dëshironim shumë të na shkruanit në info@radiovis7.net.